Të gjitha subjektet politike, njerëz mbrenda tyre që s'kan pas mendime ndryshme. Ka qenë 48-shja e famshme që ka ndjek një vijë dhe pikë, mirë po edhe prej subjekteve tjera gjithsesi kanë pas që kanë ndjek vija përgjithsisht subjekte politike, por individ megjithatë ka pas tek subjekte tjera politike që kanë gjykuar ndryshe, mirë po po them të gjithë, të cilët kanë qenë pjesë e legjislaturës së kaluar, konkretisht të legjislaturës cila doli nga 9 shkurti i vitit rrjedhës, qytetarit i dënonte me votë për arsye se dëmi kanë shkaktuar Kosovës të jashtëzakonshme prej 9 shkurtit deri më tani. 25 viti humbur në po them. Gjithsesi, kështu që për veçanërisht për emra të subjekte politike nuk kisha me fol, gjithsesi ka të mirë që prej lëvizjes Vetëvendosje qef kisha pas me po në Kuvendin e Republikës së Kosovës zotin Refki Suma, një kandidat gjithsesi i respektuar, ish kryetari i komunës Hanit të Elezit që ka qenë kandidat i pavarur dhe tani ka zgjedh të jetë pjesë e lëvizjes Vetëvendosje, konkretisht e kësaj liste.